ide Randstad, kam de Schirta bij Hazen, dat weer Hazen, schon, por, nu kam financiën, nu kam paar. Veel mist, Allahu nuk të obligon pasi s'ke mundësi, edhe pse ti ke dëshirë. Ne themi, Allahu s'ka problem sipas njetit. Kur dikush ka njetin të shkon haç, por s'ka mundësu Allahu, por atë moment, pasi se ke mundësin, nuk obligohesh me shkon haç, edhe pse ke dëshirë, e inshallah Allahu do të zgjalë të shpërblen sipas njetit. E ndoshta njetën tënde ta mundson Allahu do të zgjalë atë dëshirë të madhe të cilën e ke në shpirtin tënd, që mrenda viteve, mrenda kohës tënde që ti Allahu të të furnizon dhe të t'jep bereqet dhe të t'jep rrezik, e Allahu të ta mundson haçin. Ka ti nuk e kujton, por atë ai cili ka devotshmëri në zemrën e vet, ka takvallok dhe ai cili i frikohet Allahut dhe Xhelal, Allahu do t'ia çel udhët dhe rrugët ka se kujton, por atë Allahu në Kur'an thotë wa man yattakillaha yaj'al lahu makhraja, ai cili i frikohet Allahut, Allahu do t'ia çel rrugët ka se kujton. Edhe personi në fjalë i ri i cili ka dëshirë me shkon haxh, pas ka mundsi, i themi edhe një herë Allahu të shpërblen sipas njetit. Por nëse don të arrish problemin e haxhit sadopak, atëherë mundohu që ti të bësh ibadete atje ku je. Pra pa më parasysh a je domethënë në vendin tënd apo në vende tjera, nëse ti mundohesh dhe i ban disa ibadete. Sikurse pas namazit të sabahut e fal ishrakin. E me falin e ishraku do më thonë fiton ti, qka? E fiton do më thonë shpërblimi sikurse me bo haq edhe umre, me dyre qate namaz. Nuk do më thonë se ti e ki bo umren edhe haqin, por e fiton shpërblimin. Edhe pse ti zemrat kanë, ti do të shkojsh në haq, por s'ke mundësi, atëre qka? Do të mundohësh me ibadetet të ndryshme të cilët ne ka përmit, për nga mire selam, që ti ta arish që Allahu ti e të ti pakson mëkatët, të ti pastron gjunahet, edhe çka të fitosh problemin sikurse ato të cilët kanë shkuar në haç. Këtë rast është edhe fjalën të cilën e përkujtuam me namazet nafile dhe me namazet të cilët i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Për punëve tjera të cilën dëshëm që përkujtojmë pyetësit dhe atyre të cilët na shikojnë dhe na dëgjojnë ose na bëjmë ibadete të ndryshme edhe pse nuk jemi në haç. Normalisht vlera në haxhit nuk mundesh të arrish, por neve na mëson pejgamberi alejhi salam, sidomos tash kur jemi në kohën ku është koha e haxhit. Haxhiu i cili është në Arafat dhe lut Allahun dhur xhelal në ditën e Arifës, pra një ditë para bajramit, patyshim se Allahun dhur xhelal zbret në qiellin e dunjas dhe ai ja u fal haxhive mëkatet komplet. E ti që ki qef me shku në haç, por s'ke mundsi me shku në haç, edhe ti ke shpërblim nëse e praktikon atë të cilën e ka praktiku pejgamberi alayhis salam. E çka ka praktiku pejgamberi alayhis salam dhe çka na ka mësuar neve në 10 ditët e Dhulhijhes, na ka përmend pejgamberi alayhis salam se janë 10 ditët më të mira të motit. Këto 10 ditët e Dhulhijhes janë edhe ditët e haxhit. Në këtë rast, nëse agjeron ti këto 10 ditët e Dhulhijhes, fiton shpërblim të madh. Por që unë nuk mujtë të agjeroj as ditën e parë, as ditën, as tretën, as katërtën, as pestën, bile ditën e nëntë mos e len pa agjeru. Nuk e ki obligim, por nëse agjeron kesh problem, por nëse nuk agjeron nuk e dënim. Këtë rast, nëse i riu ka qef të shko në haqë, që Allahu ta shpërblen dhe t'ja falë më katët, ka thonë për nga mire e selam, kush agjeron ditën e Arifës, një ditë para bajramit, Allahu dhul Gjelal, thët për nga mire sëram, kam ja pasru gjënohët e këti viti dhe viti që ka kam e ardhë. A kjo është një shpërblim prap i madhë. Nuk e shku në haqë, me një ditë agjerim e fitan shpërblimin e madhë, por atë këshilla ime është ndaj gjithë atyre të cilët na shikojnë, se ata të cilët dojnë me shku në haqë, por s'kajnë mundësi, Allahu ja u ka qelë dyrë të ibadetit në shumë loje. E nëse ti me pak punë fiton shumë, bane. E në jetën tënde nëse Allahu ta mundson, atëherë edhe e kryen borxhin dhe kushtin e pesë islamit, por nëse deri atëherë, deri në jetën e fundit të jetës tënde ti nuk arrin të shkosh në haç, se s'ke mundsi, Allahu nuk e ngarkon rrobin për pasë asa ka mundsi, e Allahu në Kur'an thotë la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Allahu nuk e ngarkon rrobin e vet për pasë sa ka mundsi, e mundësitë tua janë kaq, atëherë ty je nuk të obligohet me shkon haç. Dëshirën e këtë madhe, shpërblimi është si për sënjetit, ashtu si kurse nga ka thonë për nga mërë asëram, inë në mela malu biniat, vej pra shpërblehen si për sënjetit, vëllahu ta'ala alem.